shkolla është hapësira ime, e jotja, e jona, por edhe e mira fëmijëve të tjerë. Aty mësojmë, argëtohemi, kalojmë kohë nga jeta jonë. Në ambientet shkollore aty brenda portave çfarë nuk gjen? Talente, emocione, energji, vullnet, shoqërizim dhe miqësi. Në çdo moment shpaloset potenciali i jetërinjve. Por, po aty kërkohet siguria maksimale. Kështu oborin e shkollës, klasat dhe çdo midis tjetër e konsideroj të shenjtë. Për ty, për mua, për të gjithë fëmijët. Prandaj më ka lindur ideja për krijimin e një pasaporte digjitale, me të cilën të jenë të pajisur të gjithë aktorët pjesëmarrës në ambientet shkollore. E personalizuar kjo si kartë smart ose spile vogël. Çdo pjesëtar skanon kodin dhe hyn në ambientet e shkollës lirisht. Pse më lindi kjo ide? Mua, një nxënëse kristoforidhase nga Elbasani. Së pari, ambienti i shkollës bëhet më i organizuar. Së dyti, rrit besimin e të rinjve në institucionin e edukimit. Së treti, parandalon qasjen e të huajve brenda shkollës. Por mendoj se zhvillimi i teknologjisë na afron akoma më shumë me hapin e botës. Thellë-thellë, në konsciencën time jam kundër kufive të çdo lloji. Por siguria jonë është parësore në realitet. Unë jam një zë nga shindra zërat të gjimnazit Kostandin Kristoforidi Elbasan. Nëse mendon se ideja ime është interesante, më mbështet ti që ke mundësi ta zhvillosh këtë ide. E mbjellim si filiz sot, që brezat pas nesh t'i vilin frytet. Ju falenderojmë për vëmendjen.